Lodi, një fshat prej guri që gjarpëron gjithpushtuar nga një gjelbërim ndëror. Shtëpi të kryerheshme toskane, që duket si kur jedhi në faqe të kodrinës, lidhur si halkat e një zinxhiri, si për të shpëtuar rënjes së lirë humnerore të një ujvare. Gjithçka duket e pazakont, gjithçka duket si në përrallë, gjithçka duket jo reale. Një përrallë, ku nuk lindin vetë se përralla. Një ëndër, ku nuk lindin vetë se ëndra. Gjithçka është fiksuar në përjetësi, me krenarinë e një mrekullie që nuk kërkon vetë se të shpalosë atë që shekujt apo zotat ja kanë blatuar. Në këtë shtëpi, që duket si një pallat princëror, lindi Pinokjo. Është shtëpia mësore e Carlo Lorenzinit, që më vonë do të vetë quhej Carlo Collodi, si për ta mëshuar emrin e fshatit fantazor, ku shkroi përallën e fëmijës prej druri. Madhështia e pallatit kontraston me thjeshtësinë e fëmijës, por a nuk është vallë Pinokjo madhështor si edhe historia e tij? Një fëmijë që lindi mes madhështisë së thjeshtë të natyrës dhe shtëpizave toskane, nuk mund të pushtonte fantazinë e fëmijëve të mbar njerëzimit, vetëse me thjeshtësinë e tij madhështore. Parku i Pinokjos. Gjithçka lindi brenda të njëjtës fantazi përallore të Collodit, fshatit ujvart të mesjetës toskane. Vepra të mrekullueshme sugjestionuese, krijuar nga artistë të ndryshëm toskan, në të hyrë të gjysmës së dytë të qindvjeçarit të lënë pas. Një park gjigant populluar nga qenie përallore të historisë së fëmijës që lindi nga druri, mes një natyre të mrekullueshme, stisur nga dora njerëzore, si për të mbështjellë gjithkënd, ashtu, pa kuptueshëm në një ambient të pakoshëm. Arti dhe natyra, pjese e së njëjtës tërësi, gjithçka që përfshin në historinë vuajtë plot të Pinokjos. Zana Flokalter dhe Pinokjo, një vepër 5 metra e lartë që të kujton metamorfozën e fëmijës. Vepër e Emilio Grecos, realizuar në vitin 1956. Mozaikët e jashtëzakonshëm të Venturo Venturinit, që përshkruajnë episodet më të spikatura të Pinokjos. Janë veprat e para që krijuan parkun e Pinokjos. Nuk është historia e një mbreti, por e një fëmije që lindi nga një copë druri. Pinokjo qëndron hipur mbi kal si për të sfiduar të pabesueshmen. A është një kukull? A është një mbret? A është një fëmijë? Është një herazi, një kukull dhe një fëmijë. Gepetto, babai zdrukthar i dha formë dhe jetë drurit, e kështu lindi fëmija nga materja e pajetë. Asgjë nuk mund të ndalë aratinë e Pinokjos. Polici qëndron në këmbët e hapura për të ndaluar vrapimin marramendës të fëmijës së porsalindur. Duket sikur edhe për vizitorin nuk ka rrugdalje tjetër vetëse të përplaset me policin që qëndron kërcënueshëm aty ballti. Si filozof që me këshillat e tij duket sikur para prim të ardhmen e fëmijës së pabindur. Askush nuk mund ta largojë Pinokjo nga rrëmbimi i tij aventuresk drejt së panjohurës. Refreni herpasershëm i Bulkthit që e shoqëron Pinokjon thuajse gjatë gjithë aventurave të tij rrezikplota. Bulkthi nuk zhduket. Pinokjo e vret, por ai rikthehet. Zhduket e rishfaqet sa herë që Pinokjo bie në kurthe të liksis. A është vallë vetëdia e fshehtë e fëmijës, që kërkon të njohë jetën qoftë edhe duke vënë në rrezik? Apo filozofia e së mirës që nuk e lejon Pinokjon të hedh hapin e gabuar? Teksa ecim në udhët shtruar me gurë që përshkojmë parkun, edhe ne kridhemi si pa kuptuar në historinë e kukullës së metamorfozës.
Një shtëpizma gjepsëse, duket si kur mban prapa mureve të saj, lumturin e fund përallave. Është shtëpiza e zanës. Është shtëpiza e shpëtimit. Shtëpiza e prehjes. Shtëpiza oazore ku Pinokjo gjente veç prehje dhe dashuri. Është dalja dritverbuese e tuneleve të tërta, populluar nga hije fantazmash të pamërshishme. Kërmili, me nga dalësin e ti proverbiale, edhe a i merë pjesë në skenarin ëngjëlor të zanës së kudo ndodhur. I lipse nëntor që të zbrez nga kati katërt i shtëpizës së zanës për t'i hapur portën e shpëtimit fëmijës akullzuar. Katër lepuj pus të zinj që mbajnë mbi shpinë kërcënimin e fundjetës teksa dëgjojnë fëmijën të thotë se i pëlqen më tepër vdekja se sa ilaçet. Asgjë nuk mund të ndal Pinokjo në rrugëtimin e tij drejt shtëpisë zanës. As gjar prillahtarshëm që nuk dëgjon të bëjë mënjan. Zelpra dhe Maçoku. Ligësia përgjon, ngre kurthe, e rreh të shfrytëzoj naivitetin e Pinokjos. Në udhën e tij të jetës, fëmia bie pret undimesh të pasosura. Pema në fushën e mrekullive, veç 4 monedha të arta, do t'i sillnin begatin e munguar. Një ëndër, apo një maks. Pinokjo rëzohet e sërish ngrihet. Lufta midis së mirës dhe së keqes nuk resht për asnjë çast. Ai pëson dhe mëson, por sërish ashtu pamendueshëm bie pre së keqes. Karroja që shkon drejt fshatit të mrekullueshëm të lodrave. Të gjithë fëmijët duan veç të dëfrejnë e të lodrojnë. Një fund i trisht dhe i dhimbshëm për Pinokjon. Ai nuk është më fëmijë, është veç një qenie e shkret me vesh të gjatë që nuk mund as të flasë. Një fund logjik i jetës së dëfrimeve dhe qejfeve lart shkollës dhe mësimeve. Pinokjo i rikthyer në jetë vjon udhëtimin e tij drejt Zanës dhe Xhepetos. Një shenjë ogurzes në vend të shtëpisës së Zanës, e ai pendohet për të këqijat që kish bër. Një pëllumb i shpije drejt bregut të detit. Pinokjo nuk sheh veç barkën e babait të tij. Që përmbyset me stalazeve të oqeanit. Ai thret dhe i bën shenjë, por më kot. Diku një rjet gjigande, një tigan të kujtojnë peshkatarin përbindësh dhe të pangopur. Për Pinokjon nuk ishte rrugë shpëtimi. Më tutje një shpellë piratësh dhe një rjet. Është shpella ku Alidori, qeni mirënjohës, e shpëtoi ashtu mrekullisht Pinokjon, bamirësin e tij mbështjellur me miell, gati për t'u tiganisur. Duket se udhëtimi ton real përmes aventurash irreale po i vjen fundi. Një peshkaqen gjigant. Pinokjo kërkon Xhepeton brenda në barkun e peshkaqenit. Pinokjo shpëton baban. A është një përall apo një realitet? Dhëm frikëndjellës mbushin gojën e hatashme të përbindëshit oqeanor. Edhe ne ndjeki mudhën e fëmijës si për ta përcjell atë në ndërmarrjen e tij atë shpëtuese. Fëmija prej druri mbijetoi, e ai nuk ishte më një kukull, por një djalë i vërtet. Fëmia lindi nga druri, e druri mori shpirt. Vallë, kush e krijoi fëmijën prej druri? Xhepetua, Zana, apo Kolodi, apo të tre bashk? A
ata që ndrojnë ashtu, së bashku, në jetë e në përte jetë. E kushdo mund të pyes, val, kolodi i dha jetë Pinokjus, apo fëmija e metamorfozave i dha jetë kolodit?